Për shëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Sot do të përgatisim pica shtëpie me pastërma dhe sucuk. Do të përgatisim një pizë shumë të shijshme me një brumë si pambuk, ka një brumë si focaccia të dashur miq, nuk është e trashë sa një focaccia, por nuk është dhe e hollë sa një pizza origjinale. Pra, është një pizë familjare, një pizë shtëpie, që edhe do t'i ngop dhe do t'i kënaqë të gjithë. Nëse ju jeni fanatik të asaj pizës së hollë fare, këtë lloj brumi mund ta ndani në dysh dhe të bëni dy pica rrumbullake që do të dalin më të holla. Në familjen time kjo lloj trashësie preferohet dhe unë gjithmonë këto për masa brumi për dorë. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të zëm brumin, për brumin kam përdorur 4 gota miell, por së pari do të përgatisim majan. Para se ta përdorim majan në brum për pizza, është mirë që të vërtetoni që majaja funksionon apo jo. Këtë do ta bëjmë duke hedhur një lugë maja të thatë në një gotë, i shtojmë dhe një lugë sheqer dhe i shtojmë pak qumësht të vakët. E trazojmë mirë e mirë dhe mund t'i vini përsi për një pjatë filxhani. Do t'a lini në këtë mënyrë 10 minuta dhe për 10 minuta nëse ajo do t'ket shkumuar dhe do t'jetë shtuar në vëllim, kjo të regon që majaja është aktive, mund t'a përdorni. Nëse majaja nuk ju fryet, atëherë të regon që kjo maja është e prishur, mos e përdorni, brumi i pizzës nuk do t'ju vi. Pra si që shikoni, majaja me lëngë që hodhëm në gotë është dyfishuar dhe ka krijuar bulza shkume të mëdha. Këtë mas do t'ja shtojmë miellit, do t'i shtojmë pak vaj, unë i kam shtuar 3 lugë gjelle, i shtojmë gjithashtu dhe qumshtin e mbetur në gjevze, të cilin e kam vakur. Kam në total 200 ml qumësht të vakët. Dhe nëse masa ka nevoj, do t'i shtoni gjithashtu pak ujë, derisa ta mblidhni, do të përgatisni një brum të butë që nuk ngjit në përduar. Në fund, që dora të dalë kollaj nga brumi, gjithashtu dhe brumi për të bërë sa më i butë, mund të shtoni dhe një lugë më tepër vaj dhe ta ngjeshni sërish. Kjo bën që dhe dora të dalë më kollaj nga brumi, por dhe brumi nëse bëhet me pak vaj, del akoma më i butë. Pasi i kemi vendosur një kapak, apo e kemi mbështjellë me qese guzhine, enën do ta vendosim në furr. Furrën të dashur miq do ta ngrohni për 2-3 minuta me 180 gradë dhe do ta vendosni enën në të. Për 30 minuta, maksimumi 40 minuta, brumi do të ketë ardhur. Gjatë kohës që brumi vjen, ne do të përgatisim pak salcë për të lyer brumin, gjithashtu dhe asortimentet me të cilën do të mbushim picën. Si që shikoni, më njanë unë kam grirë disa kërpudha, sucuk, pastërma, speca të kuq, kam grirë gjithashtu dhe djathin. Për ta lyer për sipër, kam përdorur një lugë ëmbël sirash, salcë të koncentruar. Salcën e koncentruar e kam hapur me pak ujë. I kam shtuar gjithashtu pak ketchup, i kam grirë 2 thelpinj hudhër të vogla, i kam shtuar gjithashtu pak piper të kuq, piper të zi dhe pak rigon. Këtë masë e trazojmë mirë e mirë dhe e kemi gati për të ngjyer brumin. Tashmë që çdo gjë e kemi gati, do të hapim brumin. Brumin të dashur miq mund ta hapni dhe duke e ngjeshur me duar, por nëse e hapni me dorë do të fryhet në mënyrë të shregullt. Pra do të ketë pjesë të cilat do të fryhen më tepër, do të ketë pjesë që do të mbeten pak më të ulta dhe sipërfaqja e picës nuk do të dalë një trajtshme. Unë kryesisht preferoj që ta hap gjithmonë me një pecë. Pasi e kemi hapur në madhësinë e tepsisë së furrës, tepsinë e furrës e spërkatim me pak miell dhe nuk kemi nevojë që të përdorim letër përpjekje apo ta ngjyejmë me vaj. E vendosim petën mbi tepsinë e furrës dhe e ngjyejmë me salcën.
E spërkasi me pak djath posht, kjo është opcionale, mund të mos të shtoni dhe hiq fare djath posht, mund t'ja shtoni të gjithin për sipër, kjo është në dorën tuaj. Unë kësaj radhe kam zgjedhur që t'i shtoj dhe posht dhe lart. Pastaj i vendosim asortimentet e tjera. Pra i shtrojmë pasterman një herë, i vendosim sujukun dhe për sipër i hedhim perimet. Kush i preferon kërpudhat, mund të hedhi dhe kërpudhat të dashurmiq, bëhet shumë e shijshme. Unë kam gjëruar 2 pica në ditë të ndryshme, njërën e kam bërë thjesht sujuk, kërpudhat dhe perime, tjetrën e kam bërë pasterma, sujuk dhe perime. Për sa i përket pjekjes të dashurmiq, ka disa teknikat të pjekjes së picës, ka disa që i vendosin direkt në furrë të nxehur. Unë nuk preferoj që ta vendos në furrë të nxehur, unë e vendos në mes të furrës dhe e ndez furrën në momentin kur e kam futur picën. Çdo furrë është e ndryshme, nëse ju jeni mësuar ndryshe mund të veproni si që jeni mësuar, por unë e vendos direkt, ndez furrën me 230 gradë dhe filloj ta pjek. Pjekja në këtë mënyrë të dashurmiq ndihmon që brumi i picës të vi pak, pra gjatë kohës që furra fillon dhe ngrohet, brumi i picës fillon dhe fryhet. Mua më pëlqen që brumi i picës të fryhet pak, mos të mbetet i holl fare. Për këtë arsye veproj në këtë mënyrë dhe gjithmonë pica më ka dalë shumë e mirë, pra jam e kënaqur nga kjo lloj mënyre pjekje. Nëse ju jeni mësuar me teknika të tjera, këtë lloj brumi mund ta pishni dhe ashtu siç jeni mësuar. Do ta dalloni nga anët e brumit. Nëse anët e brumit kanë filluar të marrin pak ngjyrë si në të kuqërremt, do t'i hidhni djathin përsipër. Furrën do ta fikni dhe do ta fusni sërish në furrë derisa të shkrihet djathi. Pra, nxehtësia që ka vetë furra mjafton për ta shkrirë djathin, nuk ka nevojë që të vazhdoj pjekja më tej. Kjo ishte pra të dashurmiq dhe pica e shtëpisë. Kjo është pica që unë përgatis zakonisht në shtëpinë time dhe të gjithë janë të kënaqur. Shpresoj shumë që dhe ju ta provoni. Nëse po, më shkruani në komentet më poshtë. Nëse keni ndonjë teknik tjetër, mund të më shkruani si sugjerim edhe mua. Kjo ishte pra dhe receta për sot. Era e mirë e guzinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja, gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshëm. Thank you.